The greatest radio personalities. The best music. The funniest shows. This is Club FM. Mirëmëngjes të gjithëve. Ora është tani 8:19 minuta. Unë jam Blendi këtu bashkë me Jerin, me Olden dhe Melorin dhe me zotin Agim Baçi, mimin e programit ton dhe kritikun letrar. Mirëmëngjes. Si të kemi? Mirë, kur si jemi? Kur vjen me markezin në dorë, duket si vjen me markezin në dorë. Është me markezin përdore. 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 Mm. E vërtet, markezi u bëca vjet që ka vdekur, por vepra e tij kanë përshtypjen unë që do të qëndroj për një kohë shumë gjatë në mendjet e shpirtrat e njerëzve gjithashtu. Ne do flasim sot për 100 vjet vetmi. Miqdashur, një vepër shumë e njohur, kanë përshtypjen se nëse kemi folur për një libër, cilin e kanë lexuar shumë vetë, ky është ai libër. E vërtet. Ky dhe Dashurinë Korat e Kolerës. Edhe Dashurinë Korat e Kolerës gjithashtu. Faleminderit ku është Fermina Daza këtu? Jo, ishte jashtë. Po prisë radhën. Ndoshta një ditë tjetër, por këtë radhë jemi me Aurelianot, me Aurelios, me Ursulën, me Hozet e me të gjithë këta miq të mrekullueshëm të 100 vjetë vetëm, një kryevepër e letërsisë botërore. Është si thua edhe guri unazës i realizmit magjik. Unë do lezoj vetëm pak në fillim këtë paragrafun se ka nuk përpiqem, nuk mundem ta harroj ndonjëherë, më qëndron gjithmonë i freskët. Shumë e shumë vjet më pas, kolonelit Aureliano Buendia, i ndodhur përballë tokës pushkatimit, do t'i kujtoje ajo pas drekë e largët, kur babai e mori me vete për ta njohur me akullin. Aso kohe, Makondoja ishte një fshat me 20 shtëpi prej qerpiçi e kalamash, bambuje në breg të një lumi me ujt kristalt, që rrithte rrëmbyeshëm në për një shtrat prej zajesh të lëmuara, të bardha dhe stërmdha, si kur të qenë vez para historike. Bota ishte ende aqere, sa që shumë gjëra nuk ishin as emër, dhe për t'i nxjerrë në pah, duheshin rrëfyer me gisht. Për çdo vit, në muajin mars, një familje arigjinsh të leskosur, e ngrinte çadrën e vet në afërsi të fshatit, dhe me një potere e zalamahit të mërshme, prej bilbilansh e daullesh shpalte shpikjet e fundit të botës. Në fillim, ata u treguan banorve magnetin, një arigjit trup madh dhe me mjekër të kreshpëruar e me ca kishtrinj si kthetra harabeli, që u paraqit me emrin Melhandes. Ja ekspozoi miletit të fshatit, atë që ja i quante mrekullin e 8 të dietarve të alkimisë së Maqedonisë, duke të rrequr pas vetës dy shufra metali, a i trokiste derë më derë dhe të gjithve vynte frika deri në palc. Ka një nga gjërat që më ka pëlqyer në konceptin se si është parë 100 vjet vetëm është ne jemi mësuar të shikojmë reportazh për një vend, reportazh për një gjë. Ky është reportazh për letësinë tuaj. Se si ndërtohet letësia. Reportazh një lloj himni për gjithë raportin letrar. Do ajo gjithmonë ka pëlqyer ta them që Makondo, ne kemi përmendur Makondo. Makondo është fshati më i rëndësishëm. Është fshati që duam. Në shati njerëzve që duhet ta kemi pranë, sepse ka të bëjë me njerëz që duam dhe na duan. Aty fillon bota me të gjitha qërat. Aty pjesa që lexove është që ishte aq e rrethot sa gjërat që ishin me kisht, si shumë. Domethënë ka të thirrjen për të thënë që je ti që do t'i vendosësh emrat. Nuk është asgjë veçse Melhandesi që sjell to rejat e fundit, nuk është se kjo habia sot me që ne kemi habitin pas çdo të risie digjitale, domethënë që na vjen edhe dhe ne jemi në atë fazën, nuk është Melhandesi, po janë reklamat e mëdha që na bën dhe ne jemi të habitur dhe jemi kurioz. Gjithmonë ajo e veçanta, e çuditshme, ajo që vjen si risi, domethënë, gjithmonë e habit një popullsi. Dhe e ka thur Makondon, e cila nuk ekziston askund, po është fshati që duhet ta kërkojmë gjithkund. Me atë gjitha pikpyetjet e veta. Ku gjërat fillojnë nga fillimi, po i shkojnë në fundit. Ku njeriu ka ato gjërat që duhet të mësoj, që di, që i ka të përhershme, që duhet i di. Hozea, Aurelio, Ursula, Melhandesi, të gjithë këto janë gjith personazhe që ngelin në mendje për një kohë gjatë. Unë besoj që edhe pse mund keni vite pa, edhe pse mund keni njerëz vite pa e lexuar 100 vjet vetëm, këto janë emra që nuk harrohen kurrë. Do po thosha ai, un kam 17 vjet. Nga leximi i anksaj dhe për mua gjërat janë shumë qarta. I mbaj mend shumë mirë. Ndodhit. Le të flasim pak për markezin, se ky është libri që ne kishim për ta diskutuar, dhe unë fillova ta rilexoj dhe më u rikthye i gjithë libri më u rikthye në
në atë pjesën ku ka të bëj aty futet lufta, dashuria, marrëdhëniet, aty domethënë është kapitalizmi, shfrytëzimi, kompanitë e bananeve. Shikoj, janë të gjitha. Domethënë ka përshkruar, prandaj është thënë me shumë kuptim që është reportazh për lehtësinë, është reportazh se si ndërtohet një vepër letrare. Aty nuk ka asgjë që ti mund ta harrosh, nuk ka asgjë që ti thua që i përket modernës asaj që kanë qef njerëzit, aty ka çdo gjë moderne, sepse e ka rrokun njeriu në çdo cep. Me atë pjesën e vet, sidomos domthonë që si thua që lehtësia magjike që kanë këto, domethënë atë njeriu që ka gjithmonë atë pjesën midis asaj që ndron, asaj që do t'i ndoll dhe asaj që ndoll. Domethënë këtë lloj betejë të përhershme Markezi e ka pikturuar në mënyrën më të mrekullueshme. Markezi ka si thua, Markezi është shumë njerëz mund ta përdorin lirshëm në fjalën revolucion, ndryshim, por realisht Markezi është krijuesi i një stili të tërë letrar. Nuk është vetëm një shkrimtar që le një shenjë apo që shkruan mirë, dhe realizmi magjik është prodhimi i tij, dhe ky është një zhanër në vetë që ky libër, mënyra se si ai trajton, nuk gjan me asgjë tjetër. Nuk gjan me asgjë që shkruajtur deri tani. Është mënyra e të treguarit. Ai thotë, thoshte që ishte gjyshja e tij në jetën e vërtet, që ja tregonte prallat, ja tregonte historitë, por me një ton të një trajtshëm, thotë ai, monoton, dhe nuk të lindet kuptohej kur e kishte seriozisht dhe kur trillonte. Dhe pikërisht të bën ai. Ai flet për gjëra që s'mund të jenë sikur të ishin, në realizmin magjik. Gjëra që nuk mund të jenë, se s'ka mundësi, por ai trajton me një naturalitet, me një, për shembull, është Ursula, që unë se harroj kur këtë. Ursula ka 20 vjet që është verbuar dhe askush nuk e di. Askush nuk e di. Gjithë familja mendon se ajo shikon, sepse ajo e një aq mirë shtëpinë dhe oborrin edhe lagjen përreth, saqë sillet, gatuan, lan, shplan, ushqen fëmijët sikur janë sy të brendshëm. Sy të brendshëm, pra. Sy të brendshëm. Aty ka dy momente për shkak që janë të parrushme. Njëri që është që kërkon televizion në një fshat tjetër, por Ursula i thotë që këtu do rrin, nëse duhet vdesi dikush, do vdesun, sepse ai thotë që por aq kosa nuk na ka vdek njëri këtu, kjo është tokë lëvizshme, ne mund të vizim. Njëri që kemi vaket fshatin vet kur fillon të ketë një vdekur. Dhe Ursula thotë që po ashtu do vdes, unë thotë që ju mos të vizim, do rrini këtu, domethënë. Dhe këmbgulja e kësaj e mban. Dhe në një moment është ky kujton kohën që pse ishin zhvendosur në atë duelin me që ai e vret në shigje. Po. Dhe në Makondo pastaj ky i vinte hija dhe i thotë Ursula thoshte që e shikoj atë, thoshte nuk e shikon ti, por ndërgjegja jone ka të vështirë ta harroj një mëkat. Ndaj duke sigurisht e shikon atë, domethënë. Pra, ajo lidhja midis të vdekurit dhe të gjallit me një natyrshmëri kaq të madhe, domethënë, me një lloj logjike, është sepse atë ne e dim shumë mirë që njerëzit, edhe kur nuk janë pjesë e jetës tonë, vendosin për shumë gjëra, domethënë, nëse kanë qenë shumë të rëndësishëm për ne. E kemi dhe lidhjen nuk mbarojnë aty kur mbyllin syt. Është vërtet, janë mbarojnë vetëm nëse brenda nesh ne i mbytym syt për to, domethënë. Kujtohet të brendshëm tonë. Është vërtet, është një këngë nga Pet Shop Boys që mund ta luajmë pak më vonë. Mirë po, shikoj, ai nuk e merr me frikë, se kjo është më vështirë atë. Tan. Ai i vdekin dhe jetën i vdekin në dy shina ball për ball, domethënë, pa frikë me njëra tjetrën. Të ndërkëmbyeshme. Dhe e di shumë mirë se sa ndikojnë, sepse ne, domethënë, ne nuk e mendojmë gjatë, po të flasim me njerëzit në mënyrë të pavetëdijshme. Kur vjen mund tolerojnë shumë gjëra për gjallë, por kur vjen puna për të degurit e tyre tarfën, nuk tolerojnë asgjë, sepse ka një fuqi të brendshme dhe Markezi këtë e ka pikturuar, e ka sjellë me gjithë fuqinë e vet, por e ka sjellë kaq natyrshëm saqë nuk e ndan dot më, nëse vendosin raportet me to, që nuk jetojnë më, apo vendosin raportet me gjallët. Pra është kaq e fuqishme dhe kaq e natyrshme, sa ty duket normale tani, por përmes penës Markezit duket tani pse i paskan parë unë i habitur, domethënë këto që kanë. Dhe vërtet, nëse meditojmë këto e kanë këtë. Magjia dhe realia, po më përgjendin që tjetër që ai e përdor vazhdimisht, është një teknikë vetja. Që thot vite më vonë, për shembull jam në një kapitull. Kapitulli nuk ka numër në këtë libër, janë thjesht ndjekin njëri tjetrin. Vite më vonë Aureliano i dytë, Aureliano të dytit do t'i kujtohej në shtratin e tij të vdekjes, ajo pasdrekje që shori me shi kur hyri në dhomën e gjumit për ta parë të birin e porsalindur. Megjithëse djali kishte dal shëndetlige që Raman dhe nuk dukej as pak si një Buendia, i ati nuk u mendua gjatë për t'ia gjetur emrin. Do ta quajmë Jose Arcadio, tha. Edhe është gjithmonë kjo që vite më vonë para togës pushkatimit, vite më vonë në shtratin e vdekjes dhe pastaj up një rikthim te ajo ditë, tek ai çast edhe e rimer tregimin, por na jep një kontekst të ardhmes. Kjo është ajo që thotë ai Borgesi. Nuk ka tani. Ka të shkuar dhe të ardhmen. Dhe njëri ju e ndërton kështu, me disa se që ndëron dhe asa që kujton.
shpeshherë nuk është i zotit ta kontrollojë të tashmen. E bukur është e tashmen se ekziston këtu. Le të them, nuk sepse nuk ekziston, nuk e rrokim dot. Nuk e rrokim dot. Aty ka vetëm se çfarë duhet bëjmë dhe çfarë kanë bërë. Do të thënë, ka shkaqe mrekullueshme kjo pika se gjithë ato, edhe borgës si Argentinës, do të thënë gjithë ato latinamerikanë. E kanë atë raportin dhe eseja ti për kohën duket sikur është përshkruar të gjithë librat e Marxit dhe të shumë të autorëve që janë latinamerikanë tek pikë, domethënë duhet të themi që ka autor të jashtëzakonshëm. Por Marxi e ka markën e flamur, domethënë, dhe e ka ngritur lart, shumë lart. Dhe po them raporti i të shkuarës me Tarmës përputhen aty siç përputhet jeta me vdekjen. Pra nuk ka tani. Nuk ekziston tani. Tani është vetëm një moment kur nis libri, thotë është momenti kur ai ishte para tokës pushkatimit, dhe aty thotë vite më vonë. Domethënë pra vite më vonë e ardhmja dhe e shkuara. Shumë vjet më pas. Shumë vjet më pas. Shumë vjet më pas. Koloneli Dariano Bondia i ndodh përballë dhe i kujtoi, nuk ka tani, ka shumë vjet më pas dhe pastaj kthehemi mbrapa, por nuk dim se kur jemi. Edhe e fillon me siguri më të madhe që ato po e vrasin, por tani do t'rregoj gjithë historinë duke hapur flet pas flete, ashtu siç njerëzit kur i kthehen historive vetë vetë kanë dëshirë ta shikojnë, domethënë, ose ta shikojnë me një këndvështrim tjetër dhe ndoshta u vjen keq që e kanë patur aty dhe nuk kanë ditur ta lexojnë atë. Dhe kjo është ndoshta një nga pikpyetjet më të mëdha, domethënë që kemi që do ta vlerësojmë gjë sa e kemi apo duhet ta humbim ato që ta kuptojmë se sa e rëndësishme ka qenë për ne, domethënë. Dhe prandaj them që nuk është thjesht letësi shumë e mirë. Është një hap më lart, domethënë është reportazh për letësinë, se si shkruhet, se si thuhet, se si raportohet, se si shkon ajo te lexuesi, domethënë është nga ato mjeshtra që e ka bërë të pavdekshme këtë. Prandaj mua më kondo për shkakun ka ngel fshati më i rëndësishëm botë. Është në fakt. Edhe pse s'ekziston. Po, sepse gjërat më të rëndësishme janë ato që duam ne. Po bukurë është, un them se ekziston, pastaj vras mendin nëse jam i sakt apo e kam gabim. Për shkak se nëse Makondoja s'ekziston, që e njohin të gjithë. Çfarë ekziston? Cili fshat është më i rëndësishëm se sa Makondoja që këtë bën letësia, për shkakun që po ti marrim edhe Ana Kareninën dhe Madame Bavarin, për shkakun ato mund mos kenë rritur se i kanë shpjeguar Flaubert me Tolstoj. Ama janë më të rëndësishëm se gjithë gratë franceze ose ruse që kanë qenë në atë kohë, sepse janë harruar. Dhe ai fshati nuk është ajo i ngjan asaj që ne duam të ndodhë. Ose që të paktën ka përshkruar të dhjetë, por që edhe pse s'ka ekzistuar, edhe pse duket sikur shkruam pikërisht për një pjesë të botës, ti e gjen veten aty. Kjo është madhështia e letësisë për të kuptuar pra që atë hap të rëndësishëm që ka dhe Marxi me këtë lloj gjuhë madhështore, me këtë lloj sigurie, me këtë lloj raporti që duket sikur shkruam për gjëra që nuk të interesojnë, por ti mbetesh aty domethënë. Mbetesh aty sepse ai ka përshkruar njeriu me ato pikpyetjet e veta pa kurfar kompleksi domethënë. Ky libër është botuar për nuk e di nëse është ribotuar. Shikoj për shembull që janë botuar 4000 kopje në vitin 1998 dhe pastaj 3000 kopje në vitin 1999, domethënë gjithsej 7000 kopje në Shqip. Jo, besoj se janë shitur shumë. Ky është nga botimet enciklopedike, po ky është 99-s, kështu që këto janë numra deri në 99, nuk dim çka ndodhur pas kësaj. Vite më vonë kur ta merrën në libër. Kjo është kopje e vjetër e imja se shifet që është grisur. Po po. Po edhe botimet e asaj kohe nuk ishin të lidhura aq mirë sa shliten sot. Unë kam fije për shkak. Prandaj edhe unë kam pak me fije dhe jam duke botime se ngjitet po. Po doja që të merrni një moment për është si Makondo vet fije. Po, patjetër. Doja që të bënim një homazh të vogël edhe për kthyesin e mrekullueshëm Robert Schwartz që sot këtë libër. Që përkthimet e Schwartzit domethënë vijnë ka qëmbël, edhe po ta dim se edhe po diskutojmë që e ka përkthyer nga gjermanishtja dhe jo. Po. Jo nga origjinali. Jo nga origjinali, jo nga spanjishtja. Dhe po them që e ka gjithë magjinë vet. Jo vetëm këtë libër, gjithë përkthimet e Schwartzit janë të tilla që në shqip, ëh. Dhe vjen ka qëmbër sa ti dashuria për profesionin gjuhën shqipe nuk interesohesh fare domethënë. Dhe në fakt edhe Plasari dhe Mira Meksi kanë bërë përkthime shumë të mira të spanjishtes të Marquezit, dhe kanë sjellë goxha mirë. Mos harojmë që dashurinë Korat e Kolerës është e përkthyer nga Meksi, pa Mira Meksi, dhe është besoj po kaq e shitur dhe po kaq fantastik domethënë me sa ky libër, sepse i Florentino Perez kur e kujton domethënë me atë moshë me dashurinë Florentino Ariza kur se Perez ishte i Real Madridit. Champions League. Po gjithsesi jo Fermina Daza Florentino Ariza me 500 dashnorë dhe me një dashuri me atë fuqi të madhe domethënë është pikpyetje shumë e madhe thua që pritur kur ky dashuron atë moshë domethënë e ka rrokur njeriu, nuk e ka shmangur nga asgjë që mbetet, domethënë sepse ka i pyetë të madhe.
Dhe plakë, minë po dashuria plakët. Jo, nuk plakët. Po tani se kthem do të. Një ditë do ta marrin avullorin. Markezi, 80 vjeç. Markezi ja ka kthyer një lloj përgjigje letrare për ta. Ka një tjetër tek Markezi që vjen natyrshëm siç po shkojmë neve tani. Ka un mbaj 118,000 edhe po flasim për dashurinë korat e kolerës, po apo mund të flisim për kronike një vdekje të paralajmëruar, një super novel e vogël që mund lexohet për 2-3 orë. Edhe mund mbetet me ty për 50 vjet pastaj për ta mbashmën. Ka qenë fillim fare shumë. Kam lexuar gjithmonë kam lexuar në anglisht edhe i kam pak shumë pastaj, por këtë kam lexuar në shqip, më ka dërguar që atë dhe unë e ruaj ende një kopje. Dhe me çka kam parë unë në listat e po themi kritikëve të ndryshëm të tanishëm të dekadave më parë, kur vën një listë po themi 10 librat që duhen lexuar patjetër. Pa e ngushtoj tek 10, mm-hmm. Se mund të ishte edhe me 100. Ky libër qëndron gjithmonë aty në 10. Sepse është edhe përfaqësuesi i Gabriel Garcia Marquez, nëse do të zgjidhim një nga Marquezi. Por prandaj nëse ne e rekomandojmë, e bëjmë pa frikë. Se dikush që s'e ka lexuar 118,000 apo diçka nga Marquezi akoma, i bën një disfavor vetes në mënyrë të vazhdueshme, sepse është nga ato autorë që do të thënë ka shumë botë, ka shumë jetë, ka shumë stil, ka të gjitha, do të thënë brenda. Ai ka, kur them që është konsideruar jo thjesht letësi, por reportazh mbi letësinë se si shkruhet letësia dhe çfarë sjell letësia, ka një pikë, do të thënë, të madhe në këtë pikë dhe pothuajse gjithë fjalimet e tij ose gjithë tregimet e tij kanë një të përbashkët, do të thënë, këtë në kërkim të atit njeriu kudo që tjetër. Edhe Makondo dhe njeriu janë vendi që duhet krijojmë ne për veten tonë, edhe ajo që duhet kërkojmë ne për veten tonë. Un kam një botim që e kam bler për qef të 118,000 dhe ka të tillë, po jo për çdo autor, jo për çdo libër, sepse jo të gjitha e meritojnë të shkosh deri aty. Ai është kështu. Faqja e majt është originali spanjisht. Faqja e djathtë është përkthimi anglisht. Edhe kështu vazhdon, një gjithë libër është dy fishe, është i shkruar dy herë, por ti e ke këtë spanjisht te anglisht. Është edhe për t'i krahasuar, ka njerëz që duan të kenë edhe originalin edhe përkthimin që kuptojnë në të njëjtën kohë për të parë ato. Dhe në fund fare pastaj ka, sepse bëhet e nevojshme, një hartë familjare që shpjegon se kush është Jose Arcadio e kush është Jose Aureliano në mënyrë që ti të kesh një figurë që atë herë pas herë i kthesh asaj sikur se kush është biri i kujt. Se bëhet bën shumë. Jo, normal, nuk të prish punë, se po ti marrësh vetëm me emrat, nuk e siguroj më bën. Ai Jose është vetë Jose, ja ngjit bijit, pastaj edhe ajo kam përshtimin unë që ka një kuptim, nuk ka qenë e rastësishme që ata janë të ndërkëmbyeshëm me njëri tjetrin. Vazhdimësia, gabimet e njëjta që bëjnë, emrat e njëjtë. Jo, kemi edhe ne, domethënë. Jo, ka për një gjë pra, që nuk ka rëndësi koha. Ti mund të gaboj edhe po të ishe 50 vjet më vonë, apo të ishe 100 vjet më vonë. Mbetesh po ai, domethënë, dhe ideja e përsëritjes emrit kaq thjesht, domethënë se ato kanë marrë historia që këto marrëdhënia me midis Ursulës dhe ose Arkadis ka nisur 300 vjet përpara kur janë njohur ato të parë të vet, domethënë, e gjitha kjo ka një vazhdimsi për të kuptuar që kërkoja njeriu pavarësisht kohës ku jeton, vendit ku jeton, ti duhet të shikosh ç'a ke për ball. Ç'a është për ty, ç'a është njerëzore. Domethënë, dhe këtë kjo është mrekullia. Dhe bukuria që gjithë jetojnë nëpër shtëpia kashte, me atë varfërim, ke komunist, ke të djathtë ekstrem, atje politika është pjesë e saj, gjaku e gjitha. Që se të fitohet fëmiria, në më thënë, të pak të në kam përjetuar atë kur vinin regjinët që sidhin ato. Ato ishë një loj ledzimi është klasë, thëmën, që se ti të e vërdit, dinë në djele kishë një gjë, sepse ato bënin veprime kretë në ndryshën nga realiteti. Pra është një gjë që, si për thënë, që me thyrje. Dhe ato gjithmonë sidhin një gjë që ndryshon të jetë në. Efshatit, po. Njërë magnetin, njërë akullin. Reja që vjen që duhet me e pare, më dhëmë. Alkimin, herë tjetër. Faleminderit shumë, Kimi. Është Agim Bashë këtu me ne, miqdashur. Nuk mbarojmë për Markezin, do të. Jo, sigurisht. Kështu që do duhet diku ta. Do ta bëjmë me Dion. 100 vjet vetëm, e përkthyer nga Robert Schwartz në gjuhën shqipe. Është guri i nazës i letërsisë që quhet Realizmi Magjik nga Gabriel Garcia Marquez. Nëse nuk e ke lexuar ende, duhet ta lexosh me patjetër dhe siç tham, na falenderoj më vonë. Pastaj nëse u bëm ne sebeb. Kthehemi mbas pak. Jo, më patjetër mund ta lexoj edhe më tjetër. Ora është tani 8:39 minuta, ju jeni me Radio Club FM. Mark Ronson, Bruno Mars me Uptown Funk.